të nderuar deputet, a keni vërejtje në këtë proces verbal? Zëti Zemaj, sot, jeshtë të hoqër. Atër nëse s'ka vërejtje, kush është për aprovimin e proces verbal i datës të të? Kundër s'ka, abstenim s'ka. Konstatoj që është aprovu proces verbal i nga media ka duar. Dalim të kjo pika kryesore e mbledhjes, do të pika e tretë rendin të ditës, votimi listës së dëshmitarve që do tëftohen për intervistim. Të nderuar kolegë deputet, të nderuar përfaqësues të media, qytetarë të Republikës Kosovës, në lidhje me pikën 3 rendit të ditës, kemi parapor votimin e listës së dëshmitarve eventual që do tëftohen për intervistim.